janë titujt kryesor. Policia informoi Gert Shehut në Spital Masën e Sigurisë Ares në Burg për dhunën ndaj Sali Berishës. Nëna e 31-vjeçari thot për raport televizion se është era e parë që djali i saj përfshihet në një situatë agresive, ndërsa fëmijët tregojnë se i riu konsumon hashash. Ish kryeministri Sali Berisha ka refuzuar të dëshmojë mbi sulmin që ju bën nga 31-vjeçari Gert Shehu, për cilën ka dhe një kartel të problemeve mendore. Zëdhënësi Berishës shkruan se Sali Berisha e dha publikisht dëshmi dhe refuzon ta bëj para policisë politike. Truprojat e Sali Berishës reaguan forcërisht pas grushtit në fytyrë të Berishës, duke dhunuar të riun Gert Shehu. Ata u shoqëruan në polici dhe pak orë më vonë u liruan duke mos u ngritur asnjë akuzë ndaj tyre. 32-vjeçari Mariglen Berisha, shoqëruar në polici pasi dëmtoi traun e hyrjes së kuvendit teksa tentoi të hynte me makinë. Mësoi se i riu donte ta parkonte makinën atje duke menduar se është parking. Shefi i Eulexit i ka quajtur qetësuese ngjarjet e djeshme në veri të Kosovës, ku në zyrat vendore pati shpërtime të shtëna me armë. Jemi në monitorim të situatës në bashkëpunim me policinë e Kosovës dhe KFOR-in, thotë Eulex. Kina njoftoi ndryshime gjithë përfshirëse në politikat e saj për shkak të zero Covid pas protestave të dhunshme dhe me viktima. Autoritetet zbuluan 10 udhëzime të reja duke lejuar karantinimin në shtëpi dhe heqjen e kodit QR shëndetësor në vendet publike. Pasi mbrëmë u mbyllën ndeshjet e fansës së një të tetave, botrori merr 2 ditë pushim. Të premtë nisin përballjet e çerekfinaleve me 2 super sfida, Kroaci-Brazil dhe Holland-Argentinë. E ndërsa e kemi pasuruar gjithçka.